kur me të vërtet njerëzit të dalin dhe të diskutojnë lirshëm. Dhe nëse do bëhet gjë tillë, do shkoj dhe unë të diskutoj me ta bashkë, sepse kam sakrifikuar, për atë parti kam marrë me 10 herë nga Athina deri në Tiranë. Po kur shikoj që aty ka bajraktarizëm, ka unë dhe s'ka njëri tjetër dhe nuk hapin dyert, nuk hapin zyrat, atëherë përset vete. Avokat, si përfundim, ju po thoni që $6 milion që u paguan në Amerikë nuk e dhanë efektin. Parat e non gratës që u paguan 6 milion, thonë nuk janë 6 milion, thotë janë 18 milion. Dhe nuk thonë ku i kanë gjetur. Ore këta të përca që shpilin, këta thonë mbyllë që të gënjë unë. Që nuk dhe Sali Berisha të thotë ku i gjeti parat? A është burë? Po është burë të dalë të thotë ku i gjeti parat. Ndryshe është lepur. Kaq. Avokat, po këta të Europës nuk e shikojnë që bën Shqipëri që po vinë këtu dhe gjithë me këto urime? Evropa është komuniste, zotëri. Evropa komandohet nga Putini. Pikërisht e Evropa e gjenë mbështetjen këta. Ke parë ndonjë flamur amerikan në zyrat e PD-s? Nuk të thotë gjë fare kjo? Praktikisht padrinu Sali Berisha i ka shpallur luftë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I ka shpallur luftë. Fakti që flamurin amerikan nuk e shohim gjykundin në për mbledhjet dhe mitingjet e PD-s elektorale, do të thotë që Sali Berisha nuk do të di për Amerikën fare. Ndaj Amerika ka shumëzuar me 0 dhe e çojnë në vend të qenit. Avokat, këtë mandat mendoni që besimit e SPAK-u, pa këtë mandat i qeverisë Rama do fillojë edhe do bjerë për shkak se ngriti shumë stekën lart me goditjet, po tani mund të marrë në goditje vet, qoftë edhe me ndryshime kushtetuese. SPAK-u është ngritur dhe paguhet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As Rama s'ka që bët SPAK-ut, as Berisha, as kush. SPAK-u do bëjë detyrën e tij dhe po e bën. Tani, do mbaroj dhe këtë samiti këtyre LGBT-qëve të Evropës që po vinë që kanë ardhur këtu, se janë LGBT-që të tërë ata. Do mbaroj samiti aty, do qërohen ata, do zhduken këte nga Shqipëria, se s'kanë punë në Shqipërinë, se janë ata që e kanë coptuar Shqipërinë në 1913 në zotëri. Dhe ne nuk i harrojmë këto. Ne historinë nuk e hedhim poshtë. Ne historinë nuk e shkelim. Ne të kaluarën tonë kemi të gjallë dhe kemi këtu në zemër çdo kohë. Dhe prandaj them, ata s'kan punë në Shqipëri, ata si qelën ashtu do ikin, si qënd do ikin. Po pastaj, pasi t'ikin ata çfarë do ndodh? Pasi t'ikin ata, do rrojmë e do shohim. E kam fjalën tek SPAK-u, steka do jetë në ulje apo në ngritje? Do vazhdoj absolutisht jo. Unë besoj, nuk e di se çfarë do bëjnë ata, po unë besoj në mënyrë absolute që SPAK-u do fillojë arrestimet. Po ku, sepse dje pasi Rama zyrtarizoi fitoren, apeli i posaçëm rrëzoi kërkesën e SPAK-ut për hetime për Olta Xhaçkën. Ata bën mirë, sepse fituan me kurvërinë me kurvërimin e Tërmet Peçit të Belen, kështu fituan ata. Kështu fituan. Se për pak desharova, Tërmetin e kemi në parlament. Dëgjoj kurvërit, po prandaj, dëgjoj kurvërit e partisë e komunistëve shqiptarë. Kurvëroi Shukriu në Dipër. Kurvëroi Gjici në Kukës, kurvëroi Tërmetin në përmet Kërcyrë. Pra, kjo është parti kurvash, edhe kurvarësh.